Dashi, shihni vetëm përpara këtë javë dhe mos merrni mundimin ta ktheni kokën prapa. Tregoni më të ndershëm me të gjithë dhe nuk do të keni probleme. Jupiteri do e mbrojë jetën tuaj në çift dhe do kaloni plot momente të këndshme së bashku me partnerin. Kujdes duhet të bëni vetëm me xhelozinë, sepse atëherë kur nuk e prisni mund t'ju shkaktoj probleme. Ju beqëro do keni takime të papritura dhe mund të fillojnë lidhje pasionante. Në planin financiar do ekzistoj gjithkohës ekuilibri dhe mund të bëni pa frikë edhe ndonjë shpenzim të vogël. Shëndeti do jetë i shkëlqyer, por nuk abuzuat me pijet alkolike dhe ato energjike. Në punë të gjitha ëndrat do t'ju bëhen realitet. Do i ngjisni shpejt shkallët drejt suksesit dhe do ndiheni të plotësuar. Demi, dëgjojeni zemrën këtë javë dhe lërëni veten të drejtoheni prej saj. Për ju të dashuruarit do të jetë një periudhë sensuale dhe e bukur. Gjithçka që keni dashur do t'ju realizohet më së miri. Nëse jeni beqar, duhet të tregojeni shumë të kujdesshëm dhe nuk duhet kurrësi të pranoni të dilni me persona fanatik dhe xheloz sepse do vuani në të ardhmen. Me financa do jeni më të organizuar dhe më të arsyeshëm. Nuk do ndodh asgjë e papritur, po bëhet kujdes. Shëndeti do jetë goxha i mirë. Do keni imunitet të fortë dhe nuk do prekeni nga asgjë. Në punë do jeni profesionist dhe do i habisni që të gjithë me ato që do arrini. Vazhdoni në këtë rrugë dhe keni për ta parë se ku do arrini. Binjakët, në shumë ditë do ndiheni të ngarkuar dhe as pak mirë emocionalisht, megjithatë do e shtyni javën. Kohët e fundit keni pasur goxha debate me të dashurin tuaj të zemrës dhe kjo klimë e tensionuar nuk ju pëlqen as pak. Humori i partnerit do ndryshoj ashtu si dhe klima në çift. Nëse jeni beqar dhe takoni dikë interesant, mos u ngutni për asgjë. Nëse ju duhet një këshill, kërkojuni miqve. Kujdes me financat, sepse po nuk e bët sot, nesër do të jetë shumë vonë. Shëndeti do shkoj mirë dhe ju do të jeni dinamik. Gjithsesi mos punoni shumë, sepse do të lodheni. Në punë, Jupiteri do t'ju ndihmoj të kaloni çdo pengesë. Do arrini objektivat kryesore që i keni vënë vetes. Gaforia, fal komunikimit dhe larg pamësisë, këtë javë do arrini gjithçka që doni, nëse jeni edhe këmbgulës edhe të organizuar. Për ju të dashuruarit, pensioni do rikthehet fuqishëm dhe emocionet kanë për të qenë më të forta se kurrë ndonjëherë më parë. Çdo ditë do të jetë plot ngjyra të veçanta. Ju beqarët do abuzoni me joshin, por nuk do e gjeni personin e duhur. Sakrifica ekstreme nuk duhet të bëni për asnjë arsye. Buxheti nuk do të jetë i keq, kështu që nëse shpenzoni me kursim dhe maturi, gjendja mundet edhe të përmirësohet pak nga pak. Shëndetin duhet ta keni më tepër nën kujdes. Shmangni alkoolin, acidet, të kripurat dhe pikantet. Në punë do jeni profesionist dhe do arrini akoma më lart nga sa e kishit programuar. Luani, këtë javë do jeni shumë të ndërgjegjshëm për të gjitha gabimet e bëra dhe do mundoheni të ndreqni të gjitha. Ju të dashuruarit nuk duhet të bëni asgjë që nuk i pëlqen partnerit tuaj sepse mund të keni probleme serioze me të. Merrni çdo gjë shtruar dhe mendoni për të dy palët. Beqarët nuk do mendojnë shumë për jetën sentimentale sepse do të jenë të zënë me punë dhe angazhimet të tjera. Buxheti nuk do të jetë as pak i keq nëse shpenzoni me kursim dhe maturi. Po u tregua të pamatur, situata do të marrë tatë pjetën. Shëndeti duhet pasur më në kujdes se asnjëherë më parë. Do keni dhimbje barku, probleme me stomakun dhe me zorrat. Në punë do jeni të duruar dhe këmbgulës. Mund të lodheni paksa, por në fund do arrini atje ku e keni planifikuar. Virgjëresha, shumë persona do mundohen t'ju aprishin harmoninë gjatë kësaj jave e t'ju fusin në probleme serioze. Tregoni të kujdesshëm. Nëse jeni në një lidhje, duhet të tregojeni më të përgjegjshëm gjatë kësaj jave dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të hidhni hapa të nxituara. Kujdes edhe nga disa provokime të partnerit. Ju beqarët do keni një periudhë të mbushur me njohje të reja, por nuk do preferoni ende të hidhni hapa. Buxhetin mbajeni gjithkohës në kontroll, pasi shumë shpejt do keni nevojë etike për para. Por shëndetin do kujdeseni mjaft dhe gjendja do vazhdoj të mbetet e stabilizuar. Në punë nuk do jeni shumë energjik ditët e para të javës, por pas ditës së njëjtë shumë gjëra do ndryshojnë. Mos u dorëzoni lehtësisht. Peshorja,
Do jeni shumë të mençur gjatë kësaj jave dhe nuk do bëni asnjë lloj gabimi. Ju të dashuruarit nuk do doni as pak të qëndroni në qetësi dhe do bëni të pamundurin që të luftoni fort me rutinën. Do i shtoni aktivitetet sportive, daljet dhe gjithçka që do t'ju bëjë të dyve të ndiheni mirë. Ju beqare do shfrytëzoni në maksimum lirin tuaj dhe nuk do doni të ndryshoni status. Financat nuk do favorizohen nga yjet, kështu që bëni kujdes me të gjitha shpenzimet nëse nuk doni të mbeteni pa para. Shëndeti gjithashtu do të kërkoj më tepër për kujdes. Mos neglizhoni gjumin dhe ushqimin. Në punë do ju dalin edhe probleme, por do dini si të menaxhoni dhe si të zgjidhni. Kujdes duhet bërë nga disa kolegë të rinj. Akrepi, këtë javë do jeni shumë më të vendosur dhe të bindur plotësisht për të hedhur hapa para. Mirëqenia do mbizotroj gjithë kohës në jetën tuaj në çift. Do kaloni vetëm momente të bukura pranë partnerit dhe asnjë do mendoni të hidhni sy diku tjetër. Ju beqarve do ju rëndoj pafund vetmia dhe kjo mund t'ju shtyjë të bëni gjëra të gabuara. Kujdes sepse prej tyre do varet gjithë ardhmja. Buxheti nuk do të jetë ashtu si keni dashur, por mund të bëni edhe sakrifica për të mos u rënuar plotësisht. Nëse familjarët ju ofrojnë ndihmë, pranojeni dhe mos u tregoni krenar. Shëndeti për fat të mirë do të jetë i qëndrueshëm dhe nuk do të keni asnjë lloj shqetësimi. Në punë do jeni të motivuar dhe do arrini atje ku keni ëndërruar gjithmonë. Shigjetari, në disa momente do ndjeni si të përhumbur këtë javë, megjithatë nuk do dorëzoheni e do mundoheni ta bëni jetën më të bukur. Çdo gjë do të jetë e qetë për ju çiftet dhe kjo sepse lidhja juaj do bazohet tek ndershmëria dhe sinqeriteti. Që në momentin e parë që shihni se diçka nuk po shkon mirë, ju merrni iniciativën dhe flisni me partnerin. Edhe për ju beqare do të jetë një javë shumë e mirë. Përfitoni sa më shumë. Mos besoni tek reklamat për të bërë shpenzime, por kurseni sa më shumë të mundni. Dielli dhe Saturni do jenë planetët që do e mbrojnë shëndetin tuaj. Kujdes me ushqimin e tepërt sepse mund të sjellë pasoja tek stomaku dhe mëlçia. Pozitiviteti do t'ju ndihmojë të zgjidhni të gjitha problemet profesionale. Mos nguroni as të kërkoni të drejtat tuaja. Mbrecjapi, gjatë kësaj jave do gjeni zgjidhje për çdo gjë dhe do ndjeni shumë më mirë se më parë. Do shpreheni edhe më lirshëm. Nëse keni një lidhje, do kaloni ditë të mbushura me çaste të lumtura dhe me gëzim të paanë. Qetësia, harmonia dhe besimi tek njëri tjetri do të jenë pikat më të forta tuaja. Ju beqarë do realizoni një takim brez lënës dhe deri në fund të javës do të mund të filloni një lidhje të qëndrueshme. Buxhetin do e keni gjithë kohës nën kujdes, kështu që për asnjë çast nuk do t'ju dalin probleme. Gjendja shëndetësore ka për të qenë disa herë më e mirë se më parë. Nuk do i keni më as shqetësimet nga stomaku. Në punë do arrini shumë lart për shkak të durimit, këmbgulës dhe vendosmërisë suaj. Ujori, para se të veproni, mendoni disa herë gjatë kësaj jave sepse përndryshe do të mund të gaboni dhe do shkatëroni çdo gjë. Ju të dashuruarit kjo periudhë do filloj me qetësi, por pas të mërkurës pasioni do rikthehet në mënyrë të vrullshme. Her pas herë do ndjeni aq mirë sa që me zor do e besoni se jeni në realitet. Ju beqarët nuk duhet të bëni sakrifica ekstreme vetëm për të ndryshuar statusin. Me thjeshtësi dhe një komunikim të mirë mund të arrini çdo gjë që dëshironi. Buxheti do të jetë aq i mirë sa që mund t'i kryeni pa frikë dhe investimet e mëdha që keni menduar. Shëndeti do të jetë goxha i mirë. Do jeni në formë të shkëlqyer fizike dhe morale. Në punë do bashkëpunoni me disa kolegë dhe do arrini majat. Peshqit, hëna do ndikoj negativisht e keta juaj gjatë kësaj jave dhe ndonjëherë do t'ju bëjë të ndiheni keq. Nuk do keni asnjë dëshirë për të vepruar. Ju të dashuruarit nuk do keni një javë ashtu si e keni ndërruar, megjithatë nuk do të mungojnë tërësisht çastet e këndshme. Ditët me diell do të jenë mërkura dhe e shtuna. Ju beqarë do keni disa takime mjaft interesante, por nuk do jeni gati për të filluar lidhje serioze. Do preferoni më tepër aventurat kalimtare që ju sjellin kënaqësi pafund. Buxheti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë të mundshme, por ju do dini si të menaxhoni dhe të mbani gjendjen të stabilizuar. Shëndeti do të jetë më i mirë nga sa e kishit menduar. Nuk do t'ju mungojë energjia. Në punë do provoni eksperienca të reja dhe do t'ja dilni me sukses.